Ky emision mundësohet nga Hotel Golden Palace, butik Anoe dhe moda greke. Përshëndetje dhe mirë se erdhët këtë puntat të radhës të StarTrend. Si që shihni, sot unë jam në festivalin që pëndohë tani në qytetin e Shkodrës, është Sunfesti. Së bashku dhe të shohim ca nga prapaskenat e këti festivali, sepse festivali është në orën 6 pas dite deri në 6 të mëngjesit. Por, ideja është që ne kemi ardhur më herë që të shohim ca nga ato prapaskenat. Këtu jemi tek vendi që njerëzit që qytetarë do vinë këtu dhe të marrin atë biletën e Sunfestit dhe do të shohim më nga afër edhe të gjitha vendet e tjera të cilat këto njerëz, ju njerëz që po na shihni, do të argëtoheni shumë në këtë festival. Kështu që më ndiqni. Si që shihni, jemi në hyrje të Sunfestit dhe do të shohim më nga afër se çfarë do kemi në këtë organizim kaq gjigant që bëhet nga disa nga djem dhe vajzat duararta. Këtu jemi në qëndër. Si që shihni dhe nga pamjet, kemi vëndet ku të gjitha to që shiojnë muzikën do kejnë mundësi edhe të luajnë, do kejnë mundësi edhe të shiojnë ndonjë birë, ndonjë gotë, do kejnë edhe mundësi që të shiojnë atë muzikën e bukur nga DJ që do të vinë nga kryeqyteti, nga Tirana, do kemi DJ që do t'jenë nga Shkodra, por rrisia e kësaj Sunfesti e këti organizimi është sepse do të vinë një DJ nga Franca. Do të shohim më nga afër. Është një vend gjigant, është një vend që do kënaqen të gjithë njerëzit, është një vend që secili do të ketë atë hapësirën e tij. Këtu kemi momentalisht disa nga ato tavolinat e gjata ku njerëzit do rinë dhe do e shijojnë. Pastaj kemi pjesën e skenës. E shohim që është një organizim shumë gjigant. Është një organizim që do shumë kohë. Është një organizim që do shumë mund. Por ama, kjo i duhet Shkodrës. Një nga vendet që mua më pëlqej shumë është vendi i fotove, sepse të gjitha ato vajzat dhe djem që i pëlqejnë foto, që duan të bëjnë foto të bukura, kemi vendin e preferuar të Sunfestit ose vendin e përshtatshëm për një foto shumë të bukur dhe shumë artistike. Jemi këtu. Si që shihni, unë jam një nga ato që i pëlqen të bëjnë foto të bukur dhe ku më bukur se këtu. Tamam me emrin e Sunfestit. Një nga të veçantët e këtij organizimi është edhe vendodhja. Si që vini re, jemi në një vend të hapur dhe si që thashtë dhe më përpara është një destinacion mjaft i përshtatshëm dhe mjaft komod për të gjithë ato që do vinë dhe do të kënaqen sonte në këtë organizim. Tani është koha që t'ju them do shihemi pas pak në Sunfest. Thank you.
organizatorën e Sunfest, Sanitën, për shëndetje. Shkemi, si jemi. Faleminderit që na pritët sot në këtë fest, ka që të bukur. Faleminderit ju që erdhët. Është një organizim mjaft i bukur në fakt dhe një organizim kolosal. Sa ditë ju deshën që do organizojë gjithë këtë fest? Ka disa muaj në fakt që ka fillu puna për organizimin, po kena një muaj intensiv që punoj me token, me vendin, me logistiken, që që. A ka qenë vështirë që të jesh në këtë ambient kaq të bukur, të gjesh destinacionin e saktë? Është e vështirë në fakt, po Shkodra për fat tonin ka shumë location atë bukra dhe na e akseson shumë afesh këtë pjesë, dhe më nëse shumë që ditë tjerë që pënjës pësaj. Kërë që përmëndimin tem ka kanë shumë e thjesh për me e gjetë, sepse Shkodra është vetë shumë dimensionale dhe shumë e bukurë. Flasim pak për ambientin, është mbushur tashmë me njerëzit që duan muzikën, çfarë do presim sonte? Unë në fakt kam tanë kohën mesajë dhe kam tanë kohën si më tanë komendet e njerëzve që po vinë dhe është tanë kohën full që për mua është një satisfakcion shumë i malë që qofë ka shumë njerëz dhe qofë të ashtirojnë sa në fejsin edhe ne besoj që po shkojmë një nivel tjetër. Pa tjetër unë me si e presë në fakt sepse nata sa po ka filluar, do të kemi diçka të veçanë që do të të regojnë për atë që të kanë marë. DJ ndërkomtar, atë kam e lutë jazz, është një DJ ndërkomtar që lunë në Paris, në përgjësi vjen nga Paris, po lunë shumë skenat shumë të rëndësishme, që që përmëndimin tema shumë i rëndësishme për mundi, ka një deep house të mrekullushme për festivale, që që. Ka filluar që në 6 pas ditës dhe të mbarojnë në 6 të mëngjesit. Njerëzit janë gati që të pita, gëtohen, kemi të gjitha gjërë në kontrol, besoj. Po, nëse që jemi në kontrol, atin unë jam këtu, për me sigur që gjë me kufjet e mija, që shi, besoj që gjithë gjë është në kontrol. Shumë faleminderit dhe shumë suksese dhe kënaqë që sa më shumë. Thank you. Përshëndetje. Përshëndetje. Si po ndihesh në këto momente? Shumë mirë, shumë bukur. I sa ti vitesh që vjen në Sunfest? I treti. Cili është ndryshimi mes vitit parë 43? Se moj më. Çfarë mendon se do të ketë sonte diçka ndryshe? Muzikë, shaf çiko. Shumë bukur, njerëz më shumë se vjet. Edhe mo hapsi, mo bukur këtë vit. Ka shoj knatës. Jam këtu me një bukurosë me shoqën time, por që do t'a pyes se si ndihet sot në Sunfest. Është hera parë që vjen në këtë organizim kaq të madh që po ndodh në qytetin e Shkodrës. Po, është hera parë dhe unë sa dëgjova nuk e njihja më së drejtën, por kur thonë që është një fest që bëhet një herë në vit dhe këtë herë është zgjedhur Shkodra, isha shumë emocionuar që të vija direkt nga Tirana. Dhe të bëja bashkë me shokët, me shoqet, dhe të përjetoj diçka të ndryshme. Si duket deri më tani i gjithë ambienti? Më pëlqen shumë, të drejtën, unë që kur hyra, më pëlqen shumë ambienti, më pëlqen shumë atmosfera, çdo gjë këtu duket perfekt, nga pjesa më specifike, detajuar, deri tek më e përgjithshmja. Po për shembull, cila është pjesa që ty mund ta veçosh më saktë? Ushqimi. Ajo pjesa di që me të shkoj ta provoj. Kjo fest që shohim nuk ka nevojë për fjalë, por që ama do marrim ca nga impresionet nga njerëz që janë këtu të pranishëm, kështu që e janë të dëgjojmë ndonjë nga ata. Hello! Përshëndetje. I sa ti vitesh që je këtu në Sunfest? I dyti, kjo është vit i dyti. Ndryshimi mes njërit vit dhe tani, si qënd është? Vjet është për në një lokacion tjetër, por këtë vit po më pëlqen më shumë organizimi, lokacioni, gjithçka, njerëzit janë më shumë nice, kërcejnë më shumë, ka më shumë të huaj. Në tjetër qëfar ka? Ushqimi është më i mirë. E ke provuar ushqimin? E provova normalisht. Okej, okay, derën sa do rrishë sonte? Sonte do i gëzim. We'll be right back.
emision mundësohet nga Hotel Golden Palace, butik Anoe dhe Moda Greke.